Përshëndetje, mirë se erdhe në kanalin tim. Videon e sotme do ta xhiroj nga një vend shumë ndryshe, si që shikoni. Jam nga pushimet e mia dhe më falni që ndoshta jam pak e rënduar për sa i përket ambientit, por sapo xhirova një video TikTok, kështu që më duhet të përshtatesha me idenë e videos. Dhe meqense jam këtu, është vendi i përshtatshëm për të bërë një video të cilën ju më keni kërkuar të gjithë, i cili është testimi i rrobave të banjo bikini. Atëherë, ndryshe nga videot e tjera, unë në këtë video do flas edhe për mendimin tim se si i kam ndjerë këto rroba banjo në trup, sepse i kam provuar dhe është pothuajse dita e parafundit e pushimeve, kështu që nuk kisha mundësi që ta xhiroja videon direkt në momentin që i porosita rroba banjo, dhe kështu që do t'ju jap edhe një mendim më të mirë se si rrin këto në trup. Edhe, kështu që më falni, nuk janë të paketuara në qese, domethënë janë në qese, por nuk janë të paketuara. Rroba banjot e parë janë këto rroba banjot me lule. Unë do t'ja u vendos edhe foton. Janë shumë të bukura dhe rrinë shumë bukur në trup. Materiali është shumë i plot. Edhe më thënë nuk ka asnjë lloj rreziku që ju të tregoni diçka më shumë. Edhe rroba banjot lart, pastaj janë pjesa më e bukur që mua më pëlqen shumë, edhe më rikthen në filmin, ja ta rregulloj pak. Më rikthen në filmin, nëse ju e keni parë, Notebook, që është ajo vajza në Death me atë stilin e viteve 70. Edhe nëse keni një shami të kuqe për ta lidhur në kokë. Kjo është kombinimi perfekt. Këto janë rrobat e banjës dhe si që thash, më duket vetë këtu se tek Notebook. Si që shikoni janë shumë klasë dhe rrinë shumë bukur në trup, të regojnë shumë. Dhe si me ndoni ju, nëse do keni edhe një fjongo të kuqe, ose t'i lidhni këto këtë bishtë dhe t'i vendosni këtë fjongo në kuqe, besoj se të jetë super. Rroba banjet të tjera, në këto rroba banje zgjodhat që të merja rroba banje me ngjyrë. Pjesa si për me këtyre është e thjeshtë, lidhet në qaf edhe këto ripat i ka shumë të gjallë që mund të i kryqëzoni disa herë në bark edhe t'i bëni si trupore bashkë me pjesën e poshtme. Ja, këtë pjesën e poshtme, këto rroba banje nuk i kanë veshur akoma dhe kanë këtë komplet plasmasin, shumë e gjenike. Edhe mua më duhet fillimisht t'i laj një herë sepse nuk i kanë përdorur dhe pasaj t'i përdorur. Këto janë me belë të lartë, vinë diku deri këtu dhe kanë këtë detajin e ripit shumë të bukur që e bën diçka shumë herë më të veçantë. Këto janë rroba banjet roz, siç e thash, këto lipset janë shumë të gjata edhe mund t'i kryqëzoni këtu. Mund t'i krijoni sikur janë bashkë, dhe bën një kombinim shumë të bukur. Dhe ripi i tregon sikur është diçka më e fisme, nuk janë shumë të vogla. Dhe të regon që të ufin shumë bukur edhe për ju që keni pak barë, ja mble, si me ndoni. Rroba banjet e tjera janë kjo ngjyra ka që bukur këtu Leila. Në fakt, të them të drejten, unë jam një nga ato vajza që kam një gjoks të vogë, që t'jemi fair, edhe pjesa e si për mëre këture ishte pak e madhe, por përveç faktit që nuk kishte mas small dhe unë zgjodha masën më, sepse e doja një par rrobe banje si këto dhe e doja ngjyrën. Dhe për sa i përket pjesës së të poshtme, këto rrin shumë mirë, janë pak me vel të lart, jo shumë dhe nuk tregojnë shumë, nëse ju nuk doni për shembull që të nxjerrni shumë të pasme tuaj, ja siç e shikoni, kjo është pjesa para, është pak më e madhe pjesa mbrapa. Dhe pastaj pjesa e topit është kjo me një krah kështu shumë stil edhe shumë klas. Ja, këto janë rroba banjo të Leila, ta rregulloj pak. Shikoni që mbatjet janë shumë të plota, janë pak të larta, dhe rrinë të merësisht shumë bukur. Mua më deshë të angushtoja pak të topin, sepse si që pash është masa më dhe për mua shumë e madhe, por pjesa tjetër pas taj është shumë e bukur, shpresoj që ta shikoni mirë dhe në kamera, të nuk më të shikoj vetë në tima. Dhe ja, si thani. Rroba banjet e tjera janë të zeza. E zeza nuk del kur nga moda, të gjithë e dim. Kështu që shkova për një palë të zeza, klasike, shumë të thjeshta. Këto janë masa small, por këtu mbrapa perimetri është pak i madh, pak i lirë.
Kështu që nëse ju do porositni një model të tillë, duhet të shkoni për një masë më të vogël që perimetrin ta keni më të sigurt, më të vogël dhe pjesa e të poshtme është normale. Ja, nuk është shumë e madhe, nuk është shumë e vogël, mund të jetë gjysë braziliane, gjysë normale ose braziliane, domethënë dhe ka këtë pjesën e trekëndshme këtu sipër që vjen më e ngritur. Është super cool edhe super në mod për momentin. Ja, rroba banë të zeza. Duket që siç e thash, janë gjithmonë në stil. Ja sërë në trup. Dhe ju thash që perimetri është pak i madh. Rroba banjet e tjera janë kjo ngjyra kaq dashuri. Pjesa sipër është kështu si pjesë crop topi. Nuk kanë ndonjë gjë të veçantë dhe të veçantë me këtyre rroba banjeve e kanë këto të pjesas poshtë. Janë kështu, kanë këtë pjesën që sikur mungon këtu dhe bëhet kryq kjo, do t'ja tregoj në trup se nuk mund ta shikoni. Thopa shumë e mirë. Ka komplet këtë pjesën këtu të mbrojtjes edhe janë shumë të rehatshme në trup, nuk krijojnë absolutisht alergjira të pak të mua edhe do mundohem që t'ja u shkruaj edhe çmime nëse akoma do t'i gjej se ja rrobë banjë të portokalli, pluri vjen shumë i gjatë, mund t'a lidh edhe një herë këtu, është zgjedhja juaj. Ngjyra është shumë e bukur edhe modeli është shumë i lezetshëm, vetëm se pjesa e topit rri pak e madhe, kështu që besoj doni një numër më të vogël nëse jeni maja, duhet ta merrni saja dhe kështu me radhë. Por të poshtë të rinë shumë bukur. Edhe unë zakonisht kështu e bëj. Këtë numrin e kam më të vogël, këtë numrin e kam më të madh, kështu që edhe ju mund ta realizoni kështu. Është zgjedhja juaj. Dhe pastaj zgjodha është kjo pjesa crop top. Unë kisha pjesën e poshtë me të verdh, kështu që shkova vetëm për një crop top të thjesht që të duket sikur kam bler komplet kostumin. Edhe si është tani se nuk e kuptoj. Lidhet këtu para kjo, edhe bën një fjongë shumë e lezetshme. E ngjyra është fikse siç unë pash, ja, e bëra. Ngjyra është fikse siç unë pash në website, shumë e bukur dhe nuk e di, do ta shikoni edhe në trup, edhe do vendosni vetë pastaj se cila ju pëlqeu më shumë, nëse doni të bëni të shën, por për sa i përket çmimeve, unë mendoj që është super. Dhe ky është topi i fundit. Më vjen shumë keq që nuk i kam marrë të brendshme, që t'ja tregoja komplet, por mund ta shikoni vetëm topin, se fundja vetëm këtë kam bler. Të tjera, domethënë të poshtme, ishin nga një website tjetër, kështu që ja. Kjo është shumë e bukur edhe e di që e verda më shkon edhe është super për plazh. Okej, pra, girls, boys, kjo ishte videoja. Shpresoj që ju ka pëlqyer shumë. Shpresoj që mos të më gjykoni se u doli në YouTube me rroba banje, prandaj zgjodha këtë mjedisin këtu që është në mjedis deti edhe plazhi në mënyrë që ne shqiptarët jemi pak paragjykus dhe akoma nuk kemi filluar me haul rroba banjësh, kështu që ishte shumë e rëndësishme për mua që t'isha në një ambient të përshtatshëm për ta xhiruar këtë video. Kështu që ju falenderoj që më ndoqët edhe ju put. Bye.